Një 78 vjeçar humbi jetën pasi biçikleta me të cilën po udhëtonte u përplas nga një kamion. Aksidenti ndodhi rreth orës 7:30 minuta të mëngjesit të mërkurës në superstadin Lezhë-Laç pranë kryqëzimit të Rilës. Viktima e aksidentit mbeti shtetasi Zef Milloshi nga fshati Ril. Ky i fundit po lëvizte me biçikletë dhe në tentativë për të kaluar superstadën është përplasur nga një kamion që po lëvizte në drejtim të Lezhës dhe që drejtohej nga shtetasi GD 50 vjeç nga Lushnja. Goditja ka qenë fort duke shkaktuar vdekjen e menihershme 78 vjeçarit. Ndërsa policia shoqëroi në komisariat drejtuesin e kamionit që shkaktoi aksidentin për të sqaruar rrethanat e ngjarjes. Nga veprimet paraprake bëhet e ditur se shkak për aksidentin është bërë ndërprerja menihershme rrugës nga drejtuesi i biçikletës, i cili siç duket nuk e ka parë kamionin që po vinte me shpejtësi.